Pa ka qeni fshis. Mirë, po e nisim lojën, loja quhet, a e një shijën, është? Shijën. Po, a e një shijën. Kjo pipjen, a e një shijën e partnerit. Shijën e partnerit, apo janë? Po, do me thonë, këtë loj, qifti do t'japë sigurisht përgjigje për njëni tjetrin, edhe anasjeltas, në çdo përgjigje të sakt, mundet më dhuru ndo një përqafim ose edhe jo, ajo është vendim i juaj gjithsesi, po nëse ka ndaj përgjigje të gabume, atëherë ju e dini vetë, ma mirë në shpe, unë kisha thonë, si pas menimi tem që me i sqaru mandej, se mësë po... Po, gjend, a e pesu në mendim? Në e sentë fort, s'pas ka qëtu. Jo, nuk ka në e sentë fort. A e pesu në mendim? Okej, po, bon, diresht. Vedja e gati, koncentro, merë frym fel, kështo. Tom, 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 tom. Shkoj me pyetjen e parë. Po bana kishe zavra, mu valoj. Jo, më zavra, e me ke. Kështo, gazetari i preferuar i Gzimës. Ska. A është e vërtet, Gzime? Jo, së është e vërtet. Nuk. A më të kishe thonë gazetari, ja kisha thonë, gazetari, jo, bëse. Së smujta. Gazetari dhe gjutari, ja, ne preferun është media. Ama gabem është, këtë pyqe është gabem. Do t'a preferoj bilet gjithmonë. Halo nuk e po që si na, edhe që ka pas këmë e po atin të tjetë. Kjo ke pak provokim. I hapi vesh pak me ndëgju kush, që ka po thot, s'ma ka thonë as njerë. Ndëgju me vëmendje, po edhe përgjigju drejtë. Po a ndëgju me vëmendje, kështë vakli, o shka. A t'i kujta ma. A i shtrujnë a venet. Shtrujnë të kanë. Pret, të vazhdojnë a me pytjen. Frika, frig, ose... Tuta, vlo. Tuta. Tuta, burë, po. Ethet. Po, tuta më e madhe e Gzimës. Frika. Frik, tut, diçka që ka... Pimeje, ma e... Pimeje, tuta, të shumë. Fobia. O, bre, diba, s'po du me thonë. Mosë të rega. O, diba, s'po du me thonë. Po vështë minusat për të mledhen, e para minus, ke, dojta minus. Minus e minus bojnë plus. Ka jetë, nuk ka problem. Po minit, bërë. Pej minit, a? Me elefant, lunë qysh dur. A me minit, sa? A, ja shfarë. Kur pej kur gjatë jetër, s'kam frikë prej minit gjithmonë. A përsërit i qdo erë të në t'lutna nëse shedi ku një mi. Me ta? Tregon, bile mos shkende. Po në shkuj e thonë me, va, kini mos i pak. Mos me dalë gjatë që soj kohë. Ka dhe ka shtira, ka dhe gjana tira, po në tut në ashtu shumë si këtë. Apo më në mirë është dash me mi, apo të ngojnë? Si për dhu më si bërë një që një që ka me ka një që është danë, shkot jo hek, jef shenjës që është danë jo, që jef thamë adin. Po një obaj që të vetë. Po një obaj të vetë. Mirë, në dëgjëm takë. Diçka që Gzimën e irriton të këte, i pengan, Vala ja laullës dhe ka herë dhe sene. Pse? Qashtu. Qashtu, po qëta shë heke, po ka pe heqe. Pe ullë, më s'ma letë qatu. E për në ujen, godën, qatu e lenë. Po dhe? Po, po. Gzimja të thotë, heke breti, hajtë si qita është, hajtë si qita. Që si qonë, ta një shonë alë juar qatu. Habit në televizor. A mu fjolla në venu kur qonë. Pa me të pytë, diçka që nuk i pëlqenë, Gzimës të këte. Nuk i pëlqenë. Nuk i pëlqen. Për gjithësi, bre, diçka, te, a je te, me dija. Nështë ta mi pëlqen me kritë, kjo që e tha, vetëm kjo është nuk më pëlqen. Kër i len gjana, kër regulan diçka në banis, prishet një diçka e vogel e regulan, edhe ato gjana që ju kanë dosh për me regulu, i len që të me një qoshe, edhe një mija heqon, më vjen keshtëm, hajtë se mos piduhen prap, mos piduhen prap, ose mos pihik vetë. Që ato e ti që kërë që tjetë Hajtë se mësë sëtë, hajtë mësë njësë. Trollajnë të vërë, nësë jam që asip... Mede. Hoj. Ngam. Pa qka nuk mundet me jetu, Gzimja? Pa erë. Pa mu gjësysh, po pa erë. Që i nëhe me ko gjallë kjo, pa erë zbët, tani... Pa mu. Ashtë të vërte. Po po. Qëndëra, na? Po. Mi unë e... Hajtë, përë, hajtë, përë, hajtë, hajtë. Po kalim të këpytjet për zonjen, për Gzimën. Diçka që e pengon partnerit të në publik? E pengon kur une e bëjat veprem, apo për qka e ki fjallin? Për media. Ta zonjena bashka, po? Edhe diçka e pengon une kër e bëjnë publik?
Kur e ban te apo kur e bën? Un, çat pengon te unë ku publik e bëjon diçka. Kështu bash. Urën vramull që zhelin shesh, tu jet ky e bën urën. Spoga apo? Jo, kur për shembull me fol me zë pak më të lartë ose diçka që ajo pak më pengon. S'kam qef publik me fol me zë më të lartë. E kështu te shtëpia s'pia të rreg vrejtjen, a? Jo, te shtëpia, po kam qef mjanë të gjuzanën. Të nditën special ndramje më. Ndramje më nxis po pres mjanë të gjuzdjalet edhe me dy gjuzanën. Edhe një diçka pengon te unë. Un jam Do stavas kompjuter. Pas mani vesh për kakon hesha, kështu shumë si është. Edhe unë me lele djali është kogja si kjo. Me një tupanin fillon me kësy. Unë janë si këtheu. Më ka dalë pak. Unë në market, më pëlqen muzika nisi me kësy, më ka kredi djali. Ba. Ba, çu kamera, po bëvon për kamera po kthej. Ti a din? O, shani vesh vë pas fare. Po çka? Kur ju morrës është? Ku i sen s'pi bëj? Se ka shkullat muzikaj. Morë me të zonë të vjetë. Po të me të zonë të vjetë. Se të zonë? Me të zonë. Se me vjetë dhe me ikë së morë. Jo, po kërë se të në kërë. Slëga i të shpiton e vjetë. Në Kosovë qalë vjetë shpiton e. Mirë, zhëri filmave i preferuar i partnerit, i mendiot. Ma shumë filma dokumentar i pëlqenë. Filma të luftë, si do mos të Kosovë, shikon shumë. Bile ka njerë i thëmë pëse ka shumë, po shikon edhe veç mbramje. Tani natën në luftë. Natën tani e pa shkët andër, më nxesë e pa shkët andër, këtë me luftëm, ti për s'po she, qëka po shikon, ma shumë i pëlqenë të dokumentar. Do më të nështë e vërtet, a? Këmë paradite, më së këqër që si filma. Paradite ju po mbramje, për thëmë, këtani qëtër po ka ku të lirë. Qëtu pi pëlqenë, e din që kemi përjetu shumë. Mirë. Që ka thonë ai për i natit gruzë më dekët nëna. Po dhe, për i natit do këpi në dokumentar të sava. Një ves që nuk mund të heqë partneri. Një ves që e kohë që nuk mund me hekë. Një gjithë diçka ndoshta që e ke kritiku në stop, nuk ka pas, do me thonë, sukses. Nuk ka me vequ diçka në ves. Okej. Veset, nështa kemi vese, po kemi të... A në ashtat që kjo që kërcen në publik? Po, shpejt, nërvoza shpejt. A që ajo, vesh nërvoza shpejt, okej. Dhurata... Më kanë thonë i ke go bab gjyshit. Zdi. A du më edhe me gjyshin e ke pas... Edhe gjyshin e ke pas t'il, do më thunë që... Më kanë thonë se të të mujshëm ka doj vogit se moj menë, më kanë thonë i ke go bab gjyshit i shtirë. Po të regon i fështirë, të më në më në tremë. Masi se kam një të asaton, s'pëdësaj. Mas pas ka efekt, nuk pas ka. Me prëvu miro, ta në shnosh. Qka të botë, le të botë. Durata e parë që ta ka dhenë me dio? Ka qenë shumë herët. Oke, a e parë me që ka qenë dhe... Durata me mirë që ma ka dhenë është... Ajo që e kam bëjt fjallën, dashnia që me ka dhonë atëherë dhe me e gjithoherë. Ama dhurata... Ato gjonat vogla, kemi pas gjithoherë dhurata, shumë dhurata, që s'më kujtuhet cila ka qenë e para, ose cila... Kemi marrë shumë dhurata. Me dhe më s'pëtë këtë rasesht, e dhurata e parë që e ke dhuru mësimës? Pa ka qenë i fshis. Me ndova që për të atë përparë, se me përdur të kuzhina, që atë atë të dherë. Po ta një mume o me shime sa shqis, po nesë. I shkane e rëndë dhe më vike rëndë mume. Ta shqet t'i qënë më rëndë. Mirë. Cili ka qenë diskutimi parë, apo debati parë me medion? Na jemi njëftë fakultetë dhe debatët e para kanë qenë për ligërata, për... kolëfjume, teste, që keshën provime, qashtu fillon, po. Qatë patën fillu, qatë diskutime kanë qenë të parët. Po, masi jeni lidhë. A, po, po, me ndonë masi jeni lidhë. Me ndonë atë që the prej që jeni njoftë. Pse e këshyre që ato, së dashtë adikë si... Ma ti për primit dhjutë kanë qenë tu. Për qëta dhe i kam bajtë mendë ma shumë. Që për të gëllë zekë? Cili, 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 vishpejt. Unë kam qenë me rejë, këma kam su gjelozinë. Për e, kjo konë shumë